Në parkun kombëtar të Prespës u zhvillua një takim për menaxhimin e zonave të mbrojtura. Mbledhja u organizua nga prefekti i qarkut të Korçës, Nerti Ljole, me pjesëmarrje të strukturave dhe drejtoreshës së përgjithshme të zonave të mbrojtura, Daniel Pirushi. Gjatë mbledhjes u diskutuan problematika të mbartura gjatë viteve, si shpyllëzimi i menaxhimit mbetjeve gjuetie paligjshme apo edhe situata e zjarreve. Ajo që është e rëndësishme është të sigurojmë që nëpërmjet një mirë administrimi kemi garantuar një zhvillim të qëndrueshëm për këto zona që përfaqësojnë një aset natyror edhe turistik shumë unikal. Qarku i Korçës ka 7 zona të mbrojtura, prej të cilave vetëm Parku Kombëtar i Prespës është një zonë e mbrojtur me plan menaxhimi. Zona është një aset natyror edhe për këtë arsye dy vetëm depozitimet e përcaktuara të mbetjeve në Goricë edhe në Pustec, besoj duhet ketë edhe një strategji për këtë nga projekti ndërkufitar i biosferës. Një aspekt tjetër problematik që lidhet me gjuetinë e paligjshme, besoj mund të jetë një çështje tjetër që duhet trajtuar, si dhe aktiviteti i peshkimit apo situata e zjarreve. Në takim nuk munguan propozimet apo projekte që do të realizohen në të ardhmen me qëllim ruajtjen e zonave të mbrojtura. Që mund të ketë dyfishin e turistëve të viteve para